Ku babe, po ftoftë sot. Xerë është. Shumë ftoftë është. Ej, babe, a më kallzon një prallë? Po. Hajt kallzoma nonjë diçka të mirë. U konë kësulkuqe. Ja, be, babe, mos më kallzo se me kësulkuqe. Kallzo diçka, kallzoma ato me arush, hajt. A, ajo me bariu? Po, qajo? Ka shku bariu i ka lëshu delet në mal. Po? Edhe tu shku nëpër livadh, ai livadh i madh, i gjon, i ikin delet e ky hyn në mal tu vrapu mas deleve, Po? i del arusha. Pash zotin. Po, a e ka hungër e djalin? Po e ka hungër. Pash zotin e ka hungër. Krejt e ka myt. Krejt e ka hungër. Ko, ko. O nane! Nane! O nane! Çka u bo bre, ku, çka u bo? Hajde pak qëra më kanë tërë së qëra u pa, ha? Qëra u pa? Pa tu kanë tërë si ke bo? Pa zë mërdhina me? Kapi, a di sa është ora, e shku te shkolla? Jo, më rënon se di unë e dëmë të? A di që që tash të të shme shku te shkolla? Kun? Që tash të më re? A në dhe që ta shkaj unë? Fuka, i ki bo detyrat. Po! E vjershën e ke mësue? Po! Hajde me na thonë vjershën. Qe me në. Oj Kosovë, oj nana jonë, ti je zemër për gjithmonë. Bravo, Fuk. Prit, prit, ka në, ti je, ti gjithmonë ke luftue, shumë e bomba të ke gjue, i ka sakatue. Bravo, bravo, hajde edhe një herë. Hajde edhe një herë veç mos u ngut, ka dole, thuje. Oj Kosovë, oj nana jonë, ti je zemër për gjithmonë. Për gjithmonë ke luftue, shumë e bomba të ke gjue, i ka sakatue. Bravo, a pe sheh sa mira me mësue? Ku, ku, ku me ka mësusën e? Qa ashtu, bravo. A di çfarë dita sot? Jo, më re. Jo. Qysh s'e di çfarë dita sot? Po nuk e di më në çfarë dita sot. Për ditë është, për ditë është njëjtë. Qysh me për ditë? Sot është? Sot është 8 marsi. Po, zotin. More? E qa është 8 marsi? Ku ke që? Po kryt e trashë e kje. A di që sot është mi marrë lulat edhe mi ia çu mësuses dhe mi thonë mësuse urime 8 marsin. Qysh më mësuses lula? Mësuses do të mi ia çue qe qëto lula. Po more? Jo, Fuk, ti s'duhet me të ardhë marre. O, babë më si janë mësuse basharab. Jo, jo. Gë, po, për të qka për të thët? I thue mësuses, urna mësuse lulat urime 8 marsi. Qështu? Qysh e kape, qështu, ha? Po, edhe ia çon i thu mësuse urime 8 marsi. Edhe që merre çantën, edhe shko te shkolla, mos harro lulat me ja mësuses. A me majtë ndër? Po në dorë i mon, e tani ja çon mësuses. Ani dhe? Ka be, shtine veç në dorën, hajde shtine në dorën, nesër tash. Hajde. Hajde, shon. Hajde, se vënë. Ditën e mirë. Hajde, ditën e mirë. Mos ka pa më mus me fëmijë të shkolla. Jo. Hajde. Bëlli trullaf është. Si nona e vet. Si kush? Si nona e vet. Jo si nona, po si baba është. Jo si baba, po si nona. Jo si baba. Si nona. Si baba. Si nona. Si baba. Si nona. Mësuse, mësuse. Sa uleni? A mungon dikush sot? Askush. Mos ma ke pa gumën be? O zotin e ma ke marrë gumën. Në xhep e ki gumën, bere gumën. Bere se kjo ta thënë. Se kam gumën. Për detyrë shtëpie keni pasë mësu vjershën, apo? Po. A e keni mësu? Po. Hajde ti në fund atje? Qesh i vogël e u rrita, prej as nanës u mërzita. S'di me shkru as me lexu, por në shkollë du me shku. Shumë mirë, ulu. Bravo. Fuka, ki mësu vjershën? Hajde. A të nisë? Nisja. Oj Kosovë, oj nana jonë, ti je zemër. Fuka, ke mësu vjershën a jo? E dhe mësu se të kam mësu, ishtë për mështjellë. Hajde edhe njëherë? Oj Kosovë, oj nana jonë, ti je... Për... Qysh ke be? Qetësi, hajde edhe njëherë ku? Oj Kosovë, nana jonë, ti je për gjithmonë edhe ke shkuar. Ku s'e paske mësu vjershën? E kom mësu, mësuse. Ulu poshtë nish. Ku na vjen nish? Ty s'e paske mësu vjershën. Mos e qit nish më thonë. Ulu poshtë. Ku na vjen nish? Ulu poshtë më tha. Fuk. Fuk dhe në vend. Ku na vjen nish? Dhe në vend fuk. Ku na qit nish? Shko më në vend. Ku na nish? Dhe në vend fuk. Ku na vjen nish? Dhe në vend fuk. Urime 8 marsi.